Për të dytin vit me radh, pandemia ka kushtëzuar kremtimet e ditës së verës. Ndryshe nga një vit më parë, kur vendi ishte në karantinë totale, këtë vit pushteti lokal ka përgatitur një program festiv lëvizës për të shmangur grumbullimet, teksa prezentoi programin festiv të ditës së verës në kryetarja bashkisë Elbasan Vesa Liqo, bëri me dije se këtë vit do të mbahen disa aktivitete që nuk cunojnë protokollin anti-Covid. Ajo përmendi ngritjen e një tregu agroushqimor, ndërsa në muret e Kalas, zejtarët do të ekspozojnë produktet e tyre, për të vijuar më pas me këndin ekspozitës të piktorve profesionistë dhe të rinj, e për të përfunduar me disa aktivitete sportive. Për të shmangur grumbullimet është ngritur një grup teknik i sigurisë për të menaxhuar si duhet situatën. Kemi përzgjedhur disa aktivitete të cilët kemi menduar, kemi bindjen që nuk cënojnë protokollin anti-Covid. Sigurisht që aktivitetet do jenë të reduktuara, në përzgjedhjen tonë ka qenë kemi respektuar parimin e mbrojtjes së shëndetit të njerëzve në radh të parë. Do të ketë një treg agroushqimor dhe zejtar për gjatë murit të Kalas, ku zejtar të ndryshëm, tregtar të ndryshëm, do të demonstrojnë prodhimet e veta dhe ku do të kenë mundësi njerëzit në mënyrë shëtitse pa u grumbulluar të shikojnë dhe të njihen dhe të shijojnë, po pse jo dhe të blejnë këto prodhime. Gjithashtu në portën e Kalas do të pozicionojmë një ekspozitë e piktorëve të më të mirë të qytetit me veprat e tyre të përzgjedhura, veprat më të mira. Ndërsa në lulishtën përballë bashkisë do të kemi piktorët e vegjël të cilët me artin e tyre do të na sjellin grimca të kësaj pranvere që po na vjen, duke pikturuar në live. Gjithashtu shtëpia etnografike do të jetë hapur për cilin do që dëshiron dhe që do të vizitoj shtëpin etnografike dhe vlerat e saj të padiskutueshme. Do të kemi elemente në datë 14 elemente të cilët do të jenë lëvizës, elemente të cilët nuk do të grumbullojnë njerëz, por kështu do të kemi demonstrimin e bandës frymore me element muzikal të cilët do të jenë shëtitës përgjatë bulevardit Aqif Pasha. Do të ketë numra të izoluar dhe të vegjël, të reduktuar, cirku, sportesh. Do të thonë do të jemi në këtë fokus, në këtë lëmë, duke bërë thirrje ne si Bashki Elbasan njerëzve, të cilët duhet të vënë primar për veten dhe për familjet e tyre, por dhe për komunitetin të vënë shëndetin. Për herë të parë Bashki Elbasan këtë vit ka investuar në dekor. Siç duket në pamje janë vendosur lulet shumëngjyrshe në versionin e printuar në muret e Kalas, bulevardin kryesor Aqif Pasha dhe në disa pika të qytetit. E mira që tjenë naturale. Reale. Ne kështu i mësu. Ta boni jonë. Kemi qenë natyrore. Me naturale, që do të asho? Si u pëlqen? Ja. Po dhe këto kanë lezetin e vetë. Vetëm të jenë lule, më rregull ka dhashë. Për Bashkinë e Elbasan dhe kur i vendosur synon të ngjallë shpresat e qytetarve në këto ditë të vështira. Pavarësisht se nuk janë naturale, zonja Liqo theksoi se simbolika e lules është e një llojit. Gjithsesi, vendimi i bashkisë ishte që të ringjalli shpresat dhe alegrinë tek njerëzit dhe të mos kursej diçka të vogël simbolike në lidhje me dekorin e qytetit. Të printuara në gjykimin e ekspertëve të fushës dhe të shumicës së njerëzve të cilët u morën me këtë, ishte zgjidhja më e mirë, më origjinale, më e bukur, ka ndriçim natën, ka impaktin e ngjyrës ditën, ka simbolikën e pranverës që është lulja. Ju ftoj ta shikoni pozitivisht. Sinoptikanët kanë parashikuar reshi shiu të dielën, një motjoj për shtatë që mbërtfestuar qofte edhe në natyrë, duke ruajtur distancën.